Të mundësi për skuadrën e Laçit me njërë këtë për para dhe kë James brenda zonës. Ka këtë mundësi James e këtë me njërë dhe gol i avantajit. Ndim dhe James brenda zonës, gjithë një James Finn dhe Timo Pas provon godas mbi kuadratën nativa. Gjatë James Shazivari në vështirësi. James është i vetëm me tre kundërshtar. James e mban dobin, finët të Nigerianit. Fton në krahun e tyre Valdano Nimani, ka hapësirën Nimani për pas gotorit, goditja